Aka, burra, ti bra këtu? Së shkarë, këmë shërë gjithë në burra këtu. Ajde, bërë e gali qiftë e linë. Në përshëndesim kryetarin e Partisë Demokratike për emigrantët që ndodhen në Greqi, zotin Fatmir Gjoqi. Suksesën këtë tuaj. Përshëndesim të gjithë pranishme. Hey, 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 hey
shtroma, le qamërina, hej, hej, ku që zi, është dhe qëmënia, hej, hej, është të suma, le qamërina. Është në Shqipnia, hej, hej, është në Sova, e qanërinja. Hej, hej, ku që si, o që si dhja, hej, hej, është në Sova, e qanërinja. Oh,